Zonja dhe zëtri mi safir të ndëruar, me dëvërtit është një ambjent shumë i kanë shumë këto, në shpresoj që dhe ju në përshtëpit e ju aja po e ndjene këtë knashtësi që po e ndjejmë ne bashkë me ju. Kisha një pytje shumë të bukur dhe interesante për kojshikën tam me Zonja Sofie, si që është gjithanshme gjithmonë, dhe ishtë ha me pytë, a e ke përcjellë kulturën, Zonja Sofie, gjatë vitit 2015, dhe po, si ka qenë kultura si mbas jush? Po, na kulturën e këna përcjellë këtë, që a mëti se përni me, shumë pa kulturumi na bonë kërso, dhe më thonë s'kena kulturë heq. Unë e menej që pe 1984, që ka këna përcjellë kulturë, nuk ka kulturë kërso, dhe më thonë i vëglis që nga të madhin, i madhin që nga të vëglis, dhije që ka bosë, ka kur kërsh kulturë, pështynë në rrugë, sa ma fërt hinë në kuqen, aje na una me fmi, re fmi në midis rrugë, profesori e qëtë në zonësën, pëse është lynë, zonësë është gabi, se nuk do të më shkuë e lyme, e që si shtane dhe më thonë, vrejë që nuk kemi shumë shumë kulturë. E kisha fjallën, a ke për cilë teatrin, muzikën, operan, qëfaqet, filmat, kultura, kultura? Thonë drejtën teatrin, sori, bi ka sheshe e këshyri, me për cilë të mëjë se s'pe ka shfaqje, dhe më thonë, për më ngojnë të shumë ta, për e kulturë ma shumë, jese vetë jam e kulturu, me s'kam nevoj me këqyrë kulturë, a sport për. Ty edhe sporti? Për, e këmë këqyrë se vilën ka kolë, jeta këmë këqyrë e Shqiprinë. Thëmë drejtë nga ka ngriti, emocionin ka gjanalt, për në knaknashi edhe pse shku në atje. Adrenalina ka qenë, oho! Dhe shta më ndërlidh, nga përzo shemull atin gjari interesant e ka qenë për shemull futbulli, komtarja, unë e dy herë e këmë thiti lizërin, një herë e theva për dëshprimin dhe shplasa kur hupi për Serbis, tani e theva apet e bletin të lizërin, e theva kur fitej për ikzimit që u kualifikur Shqipnia. Bane dhone? Po, në... Vitin 2015 më brez më kalon deshja bleona që rretit, ku i ka qurë letat për pjetë. Në ngue, ngue në në. A gjasale, për sportin kem të forë. Po ti që ishtë dënatër e letat e së pëmëshe, e bleona një herë në vitë, që me ta rrasë që plokë, që apë kështë në me butë ujë? Ja, piqore letat për pilë shëpërdet. Zotit, veç edhe në gjarja vitit për mu, masi veç jem të fullë ka qenë, kur kë qysh mi thonë se keshe mi thonë burit ta mi fjollë keqe. Për qëfar zëtri? Për qëfar zëtri? Mishtër Shali. Kur e këm po në dhëmë, grialisin me tretela dhez, e më ka orë faktura e fërynë 500 euro, që ajo kanë gjërja viti, deshëm karat lëk, deshëm karat lëk. A nuk të ra? Po duhet më nëzëjone, tja po thunë nëzët, po duhet nëzët, nëzët. Dikush duhet më nëzëj, sa dihin? Eqës duhet më nëzëj. Sa kë që nëzënë, se këto këve është mi grealitën mu të mundëzënë, se ndryshë të kërë, se u prish? E ka hupë kontaktin, e? Une edhe të nëzëj, edhe të mërdhime të ashtë. Po, se ki e rësti me mërdhije muë, shërdhëfsh muë, për shpartë, nëse se më stina këtu, se në këqyrë në... Shumë këngëtarë, a? Shumë këngëtarë kemi pasë gjatë këti vitja. Është këna si e madhe na em, dhe dhe njështë ashtë bona edhe pse Adil Sofia vrejët, që është këtë... Të të gjitha zhanreve kemi pasë, a dinmi të aluti zhanret, për shembul, cilat zhanret muzikës? Për na em, tu vrejt rëkë shumë i mire dhe pse në Kosovë dhe më thonë mëngën. Po, u, rëkere. Po, konga qytetare, edhe pse disa qytetarë, po mënune për disa lokalet vëgla, ta mbojnë gjallë, po prap në kërë gjallë, për hëp, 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 5.000 euro pishpije. A ndjekim diqka të bukur nga ajo që kemi përjetu gjatë vitit në spektakle tonat shumë tamë.